se edhe humbja pjesë e lojës. Po hum si burra, se boksi është një sport fisnik, një sport bujar. Humbe, po hum si burra. E jo ti me festue humbje, nuk o stilioni kjo. Nuk o kjo stilioni, s'na përket një veç. Deshtim të tani. Edhe shpresoj e lutëm, mos ndodhen kësi marzira më nga zonë. Shpresoj dhe lutem që kësi marzina mos ndodhe më ngëzoj. Se këtu o bo tash si Banhof. Në Kosovë o bo për kësi eventis kur Banhof. Kujt i teket dhe kush dënë bënë organizime. Edhe besoj, jemi bindun, shumë i bindun, që do të merë qeveria dhe Ministria Sportit, do të ndërmerë mosa, që gjithkush nuk ka drejt më bu organizime tila, edhe arsyen se me kësilloj eventesh, me kësilloj marzira, po dëmtohet imazhi Kosovës. Se ne përbot nuk thët askush tash Robin Haji Krasnici, po thëjnë Kosova. E kjo që ka ndodhën, kjo është në komend. Të merë është. Pas me që këni po disa komente, dhe më thëmë se pas jush, pa drejtësi e madhe, ju ka bo në përcirit këndështarë për Robin Haji Krasnici. Po, padrejtësi e poshtër, padrejtësi shumë e madhe. Se du të shkoj njëri nga vetja, bile mu me cek një rast i ka ndodhë haqis, kështu, në Gjermoni, ka boksu se për edhe ka marrë titull. E ato jo ka qenë shumë i dëshpërum, për tash, dul haqia njëti në rast e boni, për shambull, e këtheme francezën. E po dëmtuat me të vërtet imazhi boksit edhe imazhi i Kosovës. Shumë polemika, apo kragime të ndryshme për shkak të meqit, ka dojnë edhe rëbini me një festën. Si është në reagimin e të ndryshme? Aja të në faktë ka është të jetu, ka të regu, si pas ti nuk ka posa zë të padrejt, si e komentojnë? Po është një thonje ujë, popullore faja është jetim. Aj delta që i mundohet më komentu, bile para 5 minutë, 10 minutë e poshtë një komentim të është trajner të ti kënë se pas ka lëndu shpatu dhe në Azija, po këtojen, thashe të thome, stila, thashe për përdorit një fjallë këtu në Kosovë, stila, geografia e mdo. Lani këto se, edhe humbja pjesë e lojës, Mohamed Alia, Mike Tysoni, Evander Holyfield, Lennox Lewis, Oscar De La Hoya, Anthony Joshua, Vlazit Klitschko, unë e vetë personalisht, kem humbje, se edhe humbja pjesë e lojës, po hum si burrat, se boksi është një sport fisnik, një sport bujar, humbe, po humbë si burra. E jo ti me festue humbje, nuk o stilioni kjo. Nuk o kjo stilioni, s'na përket një veç. Edhe, s'moj me kuptunë të është në Gjermoni, Robin, e në Kosovë, haqje me kongë patriotike, që kjo kërkas për shtatët. Nuk përpërshtodhë kjo, në të paspeke, këto në të spikën kjo, se për humbje, o shte kota i fletë që ka do, në qëfar do arsujën e tjepë, në tjepë qëfar do arsujën 24 orë në të rëndë të vëllë, o shte kota i, nuk ka arsujën se, në gjëmë, publik shqiptar e një boksin shumë mirë, se këna pas tradit, në Shukoslavi kanë bo bom në përket, jo është i Shukoslavi për këtë botër, bokserat e Prishtinës, e të Kosovës, e njojnë boksin. Ko të ki t'i shetë aty Kopolla, o shte kotë kjo. Popli Kosovar, popli Shqiptare një buksin shumirë.